Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka në fokus sigurinë ushqimore. Në muajin qershor, në bazë të planit të inspektimeve tek restorantet, bazot dhe prodhuesve të akullores, është konstatuar që pjesa më e madhe e subjekteve janë përmbajtur rregullore së vendosur anti-Covid. Krahas kontrollit të inspektimit, në këto subjekte janë marrë dhe mostra laboratorike për të garantuar sa më shumë konsumatorin. Kuadrët rritjes edhe të temperaturave, kryesisht për akulloret kemi inspektuar gati 10 subjekte, ju kemi marrë mostra dhe nga këto 10 subjekte, 2 subjekte na kanë dalë akulloria me ngarkesë mikrobike për enterobaktere. Në këto subjekte është marrë masa konfiskimi i këtyre produkteve, që në të dy subjektet i bje rreth 100 kg të konfiskuar me destinacion në azgjësimin. Subjekti është këshilluar që në vijimësi të zbatoj me rigorozitet protokollin e këtyre subjekteve dhe të garantoj konsumatorin. Në vazhdimësi ne do të ndjekim me rigorozitet këto subjekte për të parë shkakun e infektimit dhe të kontaminimit të produktit akullore. Jemi aktualisht duke i analizuar të gjithë përbërësit që janë në një akullore për të parë gjendjen e këtyre. Inspektime ky autoritet ka kryer dhe në Baxho, ku nuk janë konstatuar shkelje. Kryesisht në Baxho që kemi kontroluar, deri tani në të gjitha mostrat që kemi marrë, nuk na ka rezultuar asnjë produkti kontaminuar. Konsumatori është i garantuar sepse në bazë të analizave që ne bëjmë, në qoftë se analizat dalin jo konforme, ne bëjmë konfiskimin e produkteve me destinacion azgjësimin. Inspektorë shprehen se kontrollet janë të vazhdueshme dhe konsumatori ka garanci ushqimore. Ky kontroll vijon dhe nga task force-a në bashkëpunim me ISHSH-n, tatimet e të tjerë.